Zoti Qipa, thatë pak më herët që u reflektua përsa I përket çmimeve, pra pati një ullje të tyre, të pak të në kulmin e sezonit turistik, si kurse është tani, gjë që duhet të ndodhte e kundërta. Por, a ka abuzime edhe në këto momente me çmimet, që në një farë mënyre e prishin tregun, që në farë mënyre I kanë bërë shqiptarët që edhe të largohen duke krijuar, duke bërë kështu dhe një anti-reklam, dhe kryesisht e kanë fjalën këtu për jugun e vendit. Po, unë mendoj se nuk do ta quaj abuzim për arsye se klienti eksploron, lexon, gjykon dhe pastaj vendos. Pra nuk është çështja se ka një sjellje ndryshe hotelieri në distancë dhe ndryshe sjellja kur ai I ofrohet hotelit. Pra kjo është mëse qartë. Por unë mendoj se vitin e kaluar e ndije vetëm sikur ishim qendra e botës. Dhe në muajin mars, ku fillon ajo vala e rezervimeve, flas për të huajt, nga kërkesat e larta, ngritët çmimet, pra është ajo kërkes ofertë. Mirë po për muajin mars, prenotimin e krahasim me një vit më parë, ishin premtuese, ishin shumë dhe mira madje. Vazhdoi muaj maj, ishte po ashtu periudhë e mirë. Mirë po pas muajit maj, mesi maj, dikur java e 3 maj, u ndije si kur rra ritmi, erdi qershori, një qershor ishte bëri punë vetë edhe kampionati, dhe menduam se kampionati sjell valën e rënjes, le të themi, është normale. Pasi u mbyll kampionati, nuk ndryshoi diçka. Pra, ne ram në grask të kohës, më tepër dhe të reagimit të turistit. Që që nuk ishte kohë më të shpejt për të reaguar. Në fund të muajit korik, atëherë duhet ne të trajtonim situatën ndryshe, duke gjykuar se është çështje çmimi. Është e vërtet, I ulën çmimet, nuk implementuan çmimet e sezonit të pikut sezonit, dhe ndryshoi ritmi i prenotimeve. Por, po ju them, ndoshta kjo kohë e cila filloi shumë herët si vjet në muajin mars, ishte në favorin ton për sinjalin e parë, por në vazhdimësi nuk ishte në favorin ton, se këtë e pam në reagimin e turistëve. Por ka dhe diçka tjetër dhe unë mendoj se themra akilit është eksaktësisht këtu. Kur bëhet një reklam për një destinacion, që flitet për Ksamirin edhe për Sarandën, është privilegj për një destinacion se nuk është e lehtë që industria e turizmit në nivel ndërkombëtar të jap prioritet një destinacioni. Duhet paguar shumë lekë, duhet këtë shumë arsye. Por, Ksamili e pati këtë privilegj. Mirë po, reklama ka dy anë, anën e monedës dhe anën e zjarit, që do thotë. Kur një destinacion fillon reklamën, fokusohet në përgjithësi reagimi më I shpejt, është I boshave të reja. Ata reagojnë edhe fizikisht, por reagojnë edhe në prontime. Dhe kjo kategori është kategori e moshave të reja, të cilat reagojnë në kohë, por nuk janë të buxheteve të mesme dhe të buxheteve të larta. Pra pati një, le të themi, mos ballavakim reklama dhe reagimi I tipologjisë së klientit. Dhe ne për fatin, do ta thoshja, jo për fatin e keq, por për arsye të kësaj pune, përthitim në këtë moment moshat e reja, të cilët sajojnë, nuk shpenzojnë shumë, vinë, po padyshim dhe janë të mirëpritur, dhe Zoti Bati, besoj se bie dakord, në destinacione turistike të reja, në nivel ndërkombëtar, duke parë këtë edhe nga Ibiza, duke parë edhe këtë nga Bora Bora, duke parë edhe nga Malta, kur bëhet një destinacion I njohur në nivel ndërkombëtar, atëherë kjo është pak thit me dy presa. Duhet ruajtur tipologji e klientit që ne na shkon dhe ajo tipologji duhet vi se na shkon. Jo tipologjia e cila vjen na gjen dhe ne duhet veprojmë. Pra është pak e çuditshme kjo pjesë e analizës time, por kjo funksionon. Për shembull ju mungon turisti vendas? Meqense vitin e kaluar ka qenë edhe numri më I lartë. Mungon si vjet? Mungon turizmi vendas, mungon, duhet ta pohojmë këtë dhe thash mungon edhe në zonën e Imarës, pasi unë lëviz për ditë dhe në zona të ndryshme. Mungon ku ka shkuar ky turizëm? Okej, pjesën që shkojnë në Korfus I shohim. Pjesa tjetër që kemi dëgjuar për Turqinë I shohim. Po dhe kjo është kategoria e turistëve shqiptar. Kjo është përqindja. Nuk mund të presim ku shkoj një 30% të shqiptarëve. Dhe e vërteta është se pushimet të cilat organizohen për shqiptarët jashtë, mos mendoni se I bie më mirë se sa në Shqipëri. Por duhet teksuar dhe duhet të filluar pohimi nga vetvetja. Shërbimi I cili ofrohet
qoftë në Shënjim, qoftë në Durrës, qoftë në Vlorë, qoftë në Sarandë, në total nuk është i njëjtë me destinacionet jashtë territorit. Dhe këtë duhet ta pohojmë. Flas në total, nuk dua të penalizoj hotelerin apo shërbimin taksi apo transportin. Po në total ka problematika të cilat do të thoshja se cilat janë, meqense se do duhet të trajtonim dhe problematikat, por meqense hapët. Cilat janë këto problematika, të cilat ju i hasni ende vit pas viti dhe nuk po përmirësohen zotë Çipa. Dhe që në një farë mënyre Greqia, Malizi, mos shkojmë edhe më lartë, janë akoma më lartë se ne dhe ne nuk po i arrim dot. Në cilat pika? Ne kemi konstatuar se cilat janë pika dhe... Po të kemi dhe njëherë se duke i thënë më shpesh, ndoshta bëhet diçka. Për gjatë dimrit në vazhdim, ne jemi bërë gati për të propozuar çështjen e plazheve të trajtohet për qindja e hapësirave publike në mënyrë tjetër. Nuk mund të hedhim faj dikujt, që mendua, që implementua, të ashtë i menduet dhe duhet propozuar ndryshe. Me qëllim që të pak të shqiptarët të ndijen të lirëshëm dhe të mos prologarisin budget më vete për plazhet. Pra për kategorinë e cila nuk ngret pesh shumë çmimet e larta. Kjo është pika një. E dyta, nëse do të flasim për çështjen e parkimit, parkimi është i munguar. Është i munguar dhe parkimi është diçka e vogël, por lidhet me shumë shërbime tjera. Në çdo moment të ditës e mendon familjari se si do të lëvizi, ku do të parkojë dhe ku do të sistemohet për gjatë gjithë ditës, qoftë në plazh apo në. Është një problem shumë i madh, jo i vogël në fakt. Është një problem. Qoftë në Vlorë, qoftë në Sarandë, që të gjesh një vend parkimi. Është një problem që ka ekzistuar, por kur flasim për një rritje të konsiderueshme të turistëve, kur flasim për një trafik i cili dyfishohet, pasi edhe automjetet me qira bëjnë punë vetëm me turistët, dhe kur shtojmë gjitha këto, reagimet në lëvizje janë të padurueshme, pasi bëhet pjesë e këtij lloji, e kësaj lloji sjellje dhe turisti bëhet pjesë e njëjtë. Nuk mund ta evitoj. Pra të imponon vetë situata, të sillesh njësoj si i huaj, po ashtu edhe turisti. Pra në këtë kuadër mendoj se duhen menaxhuar shumë çështje të cilat kanë bënë me infrastrukturën, se pastaj vetë vizitori e menaxhon dhe i jep drejtim siç duhet. Pra janë të paktën tre pika: çështja e plazheve, çështja e trafikut dhe pastaj çështja e çmimeve është diçka që bie një kamban si vjet dhe për vitin tjetër do fillojë një trajtim ndryshe. Unë këtë uroj dhe siguroj të ndodhet me hotelierët. Në qartë, ishit i qartë. Zoti Vathi, vazhdon të jetë një problem i madh për sa i përket plazheve shqiptare, mungesa e hapësirave publike? Opinioni im është po. Vazhdon të jetë problem, sepse si që është gjykuar dhe si që ka pasur, edhe ankesa, pavarësisht përpjekjeve për t'i menaxhuar ndarjen e hapësirave për plazhe, dhënien e tyre për menaxhim në përmjet organeve qendrore, unë mendoj që janë goditur pak hotelet, pasi janë ato që do duhet në